Ministrët e një shkurti në vitin 2019, Partia Demokratike e Aleatët e saj ishin e para opozitë në historinë e Shqipërisë, që vendosën të dorëzojnë mandatet e deputetëve e të dalin jashtë parlamentit. Sot opozita nuk ka asnjë deputet në parlament e asnjë përfaqësues në pushtetin vendor, por për demokratët kjo lëvizje radikale nuk e dëmtoi opozitën. Ne e vetmja gjë që humbëm privilegjet si deputet. Për të fituam shumë gjëra. Sot Rama është lakuriq para gjithë botës, jo vetëm para shqiptarëve, dhe për këtë sigurisht ndikoi djegja e mandateve, 30 qershori dhe çdo akt tjetër që ai ndërmori më pas. Por edhe pse demokratët besojnë tek suksesi i kësaj strategjie, kritikët e aksionit radikal nuk mungojnë edhe brenda vetë koalicionit opozitar. Fatmir Mediu, aleati më i ngushtë i PD-s, e dorëzoi mandatin e deputetit, por në shkurtin e 2019-s edhe sot krye republikani e gjykon të gabuar këtë strategji. Është e domosdoshme që ne ta bëjmë betejën në çdo fush, në institucione, me qytetarët për të arritur atë që është më e mira për interesat e vendit dhe qytetarëve shqiptar. Ndërsa Astrid Patosi, i cili krijoi partinë Bindja Demokratike një vit më parë, shef vetëm një lajm të mirë në të gjithë aksionin e opozitës për të dalë jashtë institucioneve. Ka qenë një lloj vetvrasje politike dhe i vetmi efekt pozitiv që mund të kishte është se ajo nuk do të përsëritet më. Dhe ky është i vetmi lajm i mirë, por shumë pak për të ngushëlluar me efektet negative që ka sjellë në radhë parë për opozitën si front opozitar. Dhe në radhë dytë për degradimin e politikë bërjes në Shqipëri. Një vit pas vendimit për të djegur mandatet, opozita sheh tek fitoret edhe diskutimin e reformës zgjedhore jashtë parlamentit. Sot, nëse një vit më parë, ndërkombëtarët ne na thonin, ktheuni në parlament, sot i kanë thënë Ramës, e kanë detyruar Ramën, dali nga i parlament, ilegjitim dhe të vinë tryezën e opozitës për reformën zgjedhore. Por nëse opozita ka fituar reformën zgjedhore, ajo ka humbur mundësinë për të thënë fjalën e saj për institucionet e reja të sistemit të drejtësisë. Drejtuesit e të cilëve zgjidhen me 84 vota, të cilat Edi Rama i ka sot fal mungesës së koalicionit opozitar në parlament. Ne duhet kishim menduar shumë më drejt për hapat që kishin të bërin me parlamentin, sepse edhe çështja e kontrollit drejtësisë tiran ndërvarret dhe nga prezenca apo pesha që ka opozita në parlament, apo jo. Dhe nga marrëdhënia që ndërtohet nëpërmjet institucioneve. Në këtë situatë, sipas Astrid Patosit, ka vetëm një rrugë që opozita të drejtojë vendin. Opozita në rast se do që të fitojë këtë zgjedhje, duhet që të ketë target ndryshimin dhe përmes ndryshimit të garantojë të arrijë edhe rotacionin. Në rast se ka në kokë vetëm rotacionin, mund mos i arrijë të dyja.